Profeti sallallahu alaihi wasallam thot, ju afrua vdekja, pra pak para vdekjes i thot djalit të vet, do t'jap tani porosit për para vdekjes, testamentin. Të porosis me 2 gjëra dhe të ndaloj prej 2 të tjerave. Të porosis me fjalën la ilaha illallah, sepse nëse 7 qiell dhe 7 toka do të vendosen në janë peshores, dhe fjala la ilaha illallah në anën tjetër, atëherë ana ku është la ilaha illallah do të rëndoj më tepër. Dhe nëse 7 qiell dhe 7 toka do të jenë si një hallk jo e qartë, pra që nuk e ka të qartë konturët e saj dhe hyrjen e saj, do t'i thyej ato fjala la ilaha illallah. Po kështu të porosis me fjalën subhanallahi wa bihamdi, e cila është duaja e çdo gjëje. Dhe me to furnizohen krijesat. Më pas Nuhu alayhi salam i thotë që wa anhaka 'ani shirki wal kibr. Dhe të ndaloj ty prej idhujtarisë shirkut dhe mendje madhësisë. إلى ربه أحب